Sa t'i vim një fjalë teke, duhet përdorim 10 fjalë dhe prap nuk del. Nuk më përshkruhet. Nuk e kuptoj ku je, e parasysh? Na habise. Më thashë se më pata i çuditshëm për një. Thashë, a ka që bukur jam bërë? E pam klipin, po no. Pam atë videon që... Si ishte e video? Që ishte po fa? Sa ishte si video? Ua, ishte kështu dhe, si kamera fshehtë. Ku i kanë kap? Miqt jemi. Ka dhe njerëz të tjerë këtu që pretendojnë që Po jeni të lidhur akoma. Unë nuk kam qenë ndonjëherë lidhur me Kejsin. Thjesht e puth, Ne jemi miq, sepse mund të kesh shkëmbyer një puthje me dikë, kjo nuk bën të lidhur as në një. Jo, pra nuk jeni lidhur asnjë moment. Jo, ne nuk kemi shumë kohë të lidhur. Thjesht ka qenë një moment, ka qenë thjesht një moment, asgjë më tepër. Pastaj duket sikur sa kam ardhur edhe Ishit në emision? Jo, ishte pas shumë kohësh, pak përpara se të futej në Big Brother. Do të ti ajo Ina që bëshe kështu që jam filonja në këni? Ajo jam. E kuptova. Që kam të xhupa, të gjona, të veshit. Më që je standarte lartë. A më se ke thonë atë? Jo, më se kam thënë për zonë. Ti e.